Nga kjo e mërkur, nisi shpërndarja e bonusit të miratuar nga qeveria për të gjithë pensionistët. Shpërblimi financiar është 8.000 lek për çdo kategori pensionistësh që në total arrin në 695.000 përfitues në shkallë vendi. Cilido pensionist që do të marë pensionin këtë muaj në datën e tij të përcaktuar, paralelisht do të rheq edhe bonusin. Kështu ka ndodhur këtë të mërkur me këta të moshuar në Korçë. Ta si do t'i marim, se kemi marë 80? 8. I mirë shumë është po t'jetë për gjithmonë. Të pak të dështohet pensioni, pa po jo për një muaj. Një muaj në aqe kemi, se 120 që marim ne, 120 që marim ne, rëgjëna. Me shpërblimin një jemi të kënaqur. Pensionet i kemi të ulta, po sa më shumë të angrirë, aq më mirë. Po i mirë është si të mos kërën të festa që ka shumë shpenzime, pa tjetër është i mirë, sepse kuptohet, ne pensionistët të jemi gjithmonë të vobek të quhet në shpenzime me këto çmime. Shpërndarja e shpërblimit të pak ose madhe ka nisur në çdo qytet në zyrat e postës shqiptare. Referuar të dhënave të vendimit të qeverisë, përfitues janë pensionistët që marrin pension pleqërie, pension social dhe familjar. Ata me pension invaliditeti, si dhe ata me pension të parakoshëm, si dhe ish ushtarakët dhe punonjësit e minierave. Në total, kostoja arrin në 5.6 miliard lek. Kush nuk mund të tërheq pensionin brenda muajit, mund të bëjë atë deri në fund të vitit 2023. Përfitues janë edhe ata qytetarë që dalin në pension në muajin dhjetor të 2022-shit. Një tjetër kategori që përfiton nga pakoja e madhe janë edhe një pjesë e punonjësve të administratës publike.